të varfër dhe në vuajtje. Kjo është një nga fjalët që i karakterizon këto familje, ricikluesit që i shohim çdo ditë në rrugët e Tiranës për të kërkuar bukën e gojës. Pas asnjë kërkese për autoritetet, ata vazhdojnë të punojnë dhe të nxjerrin parat nga duart e tyre për të ushqyer familjen. Janë më shumë se 3000 individ që punojnë duke mbledhur materiale të riciklueshme në kontenierët e Bashkisë Tiranë, ku shumë prej tyre janë mbi moshën 50 vjeç. Kam që në vitin 90 këtu që jetojmë. Si kam zonë gjithë, kemi zonë dhe neve, kemi bërë barakën këtu, ishim pa shpia, edhe këtu kam jetuar ka qëko. Në mëngjes në grijem i qoj fmit në shkollë, në kopësht, viandej, marë karrocën, thesin edhe hiki që të mbledh bidona kanache, që t'ja siguroj bukën fmive. Tre fmim vaj, se ato janë të praktisur nga e jëma. Kam 6 vjetë që po i risk ta fmit. Pas i dhoj ndime, as një pension nuk marë, as ndime ekonomike nuk marë, vetëm me bidona me kanache i mbaj fmit e mija. Po edhe aty kur shkoj të kazanet, gjithë frikë shkoj se kam frikë se vjen në bashkia dhe mi merë. Ricikluesit për vitesh e shohin si një nga punët kryesore, por në 4 vitet e fundit, Bashkia e Tiranës së bashku me policinë bashkiake kanë vijuar një aksion fushat kundrejt kolektorve rom dhe egjiptian, të cilët merren me mbledhjen e mbetjeve të riciklueshme, duke i gjobitur dhe duke i sekuestruar mbetjet. Po kthehet fenomen i përsëritur që policia bashkiake e Tiranës ushtron dhunë ndaj mbledhësve të riciklimeve, mbledhësve të mbetjeve të riciklueshme, që i përkasin më së shumti komunitetit rom dhe egjiptian, dhe që është e vetmja mundësi që ata të ushqejnë nëpërmjet kësaj pune, për shkak edhe të reformës sociale që ndodhi para disa vitesh, po nga Zoti Erjon Velia, i cili reformoi sistemin e ndihmës ekonomike, kur një numër i madh familjesh të minoritetit rom dhe egjiptian u përjashtuan padrejtisht nga skema e ndihmës ekonomike. Në të gjithë Shqipërinë numërohen rreth 13000 rom dhe egjiptian, të cilët prej 25 vitesh e kryejnë këtë aktivitet informal, ndërkohë që vetëm në Bashkinë Tiranë numërohen rreth 3000 nga këto dy minoritete, sipas aktivistëve rom dhe egjiptian, që tregojnë se mos zbatimi në mënyrë efikase i programeve të punësimit dhe shkëputja e rreth 30000 qytetarëve nga skema e ndihmës ekonomike i ka bërë edhe më të vështirë sigurimin e të ardhurave të tyre edhe nga burimet të tjera. Policia bashkiake, kur kam pasur burrin gjallë, më kanë ndaluar burrin, ja kanë marrë kartën e identitetit, edhe karrocën, edhe na vunë edhe gjobë. Edhe që kështu qysh atëherë deri tani mua më ka hyrë frika. Unë do del pa tjetër të punoj, se s'ka kusht një shqej fmit. Jetoj me frikë se mos mi marri bashkia bidonat. Gjobë e vendosur këto kushte është një gjobë apo një vendim administrativ, një akt administrativ i cili nuk është bazuar në ligj. Nga ana tjetër, të korrigjohet ky veprim i cili ka ndodhur këto kushte, qoftë nëpërmjet anulimit të gjobës, qoftë nëpërmjet kthimit të mjetit që ka individin asë konkret. Jam e Kuran Shaqiri, a i djali që u rraf nga policia bashkiake, edhe në gjarja ndodhi duke mbledhur këta mbjetit e reciklimeve, erdi patrulla policis, duke marrë me zorë, duke më futur mena në makinën e policis bashkiake, unë insistoja që mos të vrus një mena në makinën e policis bashkiake, sepse unë kisha dhe familjen me vete, dhe më tonë nusën, dhe kohë që ishte edhe shtëpzane, edhe ata kam filluar duke dhunur, duke mi marrë gjithë senat me zorë, duke mi marrë edhe mu me zorë, me më futë me në makin, e panë ata që ata ishin shumë gabim, edhe më radhën, edhe më pas, me dha një 2000 lekë vjetër, edhe në momentin ata janë në zhdukur në vendi gjarjes. Të gjë që kam dohur, do të ndjek dhej në fund, do të qoj dhej në fund, sepse kjo është mënyra që unë mund të shehe me familjen time. Pas një video e të ngarkuar në rrjetet sociale, ku shihet se një riciklues, pjestari minoritetit rom, dhunohet nga punonjës të policisë bashkiake në sy të gruas shtatzën, aktivistët organizuan një protest për para Bashkisë Tiranë,
ku lëshuan mesazhe për kryetarin e bashkisë, si dhe i dhanë çmimin e dhunuesit si kryetari më i mirë për dhunën ndaj të varfërve për vitin 2020. Bashkia Tiranë nuk ka asnjë reagim për veprimin e punonjësve nën varësinë e saj. Siç dihet, këto janë sjellje të palishme dhe kryen në mënyrë të përsëritur nga ana policisë së bashkisë Tiranë. Është e qartë që Bashkia Tiranë do të ndalojë aktivitetin informal të mbledhjes së mbetjeve të riciklueshme dhe këtë mendon të arrijë përmes dhunës dhe pa ofruar një zgjidhje për punësimin formal të tyre. Ne sot kërkojmë nga ana kryetarit të Bashkisë Tiranë të kërkoj falje publike për dhunën e kryer nga ana e punonjësve të tij ndaj antarit të minoritetit rom. Të dënoj aktin e dhunës dhe të pezulloj nga puna dhunuesit. Të lihen të punojnë të gjitha këto kategori derisa të gjendet nga qeveria dhe bashkia një zgjidhje për punësimin e tyre. Sipas shkresave për informacion, deklarohet se përgjatë viteve 2014-2018 janë vendosur rreth 1800 masa administrative, sekuestrime dhe ndjeke penale nga ana e policisë bashkiake për mbledhësit informal. Referuar burimeve nga avokati i popullit, këto masa administrative dhe sekuestrime janë pa bazë ligjore duke tejkaluar kompetencat ligjore të tyre. Ne shohim shumë herë video që si në rastin e një video të mëparshme të atij personi i cili do të bënte vetë mbytje për shkak të situatës që kaloi me policinë bashkiake, ai ishte përgjatë rrugës që përshkonte për të bërë dorëzimin e mbetjeve tek një pikë që bëhet grumbullimi i tyre. Policia bashkiake e Tiranës nuk e konstatoi që ky i mori nga koshi i mbetjeve. Madje personi shumë herë i thoshte që këto janë mbetje të cilët mi ka dhuruar dikush, i cili i punova ata, i ofrova punën time, i ofrova ndihmën time për të pastruar dyqanin. Dhe në kundërshpërblim të kësaj më dha mbetjet për të shitur. Sërish policia nuk u bind që këto janë mbetje të cilët ishin dhuruar nga një qytetar i Tiranës. Edhe në këtë rast ne shohim që sërish jo vetëm që nuk respektohet ligji, po tejkalohet, sepse për aq kohë sa ti nuk e ke provuar që këto mbetje janë mbledhur tek kazani i mbetjeve që janë pronë bashkisë sipas ligjit për mbetjet për mbledhjen e mbetjeve të riciklueshme, atëherë ti nuk mund të marrësh dhe të marrësh mbetjet, të sekuestrosh mbetjet e të personit. Edhe pse reformat e politikave sociale vitet e fundit janë shtuar dhe shumë programe integrimi për minoritetet rome dhe egjiptiane janë shkruar, sipas aktivistëve në praktik nuk janë zbatuar. Për emisionin 31 minuta, Zoti Fation Dhuli, drejtuesi i zyrës së punësimit në Bashkinë Tiranë, shprehet se si do të integrojë këta riciklues në tregun e punës. Gjatë vitit që shkoi ne kemi ushtruar, kemi realizuar projektin Der Moder me këtë komunitet ku janë përfshirë rreth 50 familje, të cilat ushtruan, po themi për një periudhë një vjeçare, një aktivitet të ligjshëm, të formalizuar, ku nga ana jon i është mbuluar paga minimale dhe nga bashkëpunëtori, nga UNDP, apo ashtu një diferencë e cila ka çuar një pagesë realisht shumë të mirë dhe shumë të pranueshme për këtë komitet. Mendojmë që edhe për këtë vit ta riimplementojmë, ta aplikojmë këtë projekt. Jemi munduar që mos ju ndryshojmë atë stilin e punuarit vet, por të bëjmë diçka më të organizuar dhe diçka e cila është në marrëdhënie dhe në përmbushje në gjitha detyrimeve ligjore që duhet të ketë dhe një qytetar. Pasi kjo lloj pune e tyre, përveç se anës, po themi, etike dhe vizive, nuk është shumë e këndshme, por siguroj që ka edhe probleme tjera që janë të rrezikshmëria në lëvizjen e transportit e qarkullimit rrugor. E aftë jam që të punoj, 52 vjet që jam, me pak mundësi që kam unë të punoj. S'kam ku të shkoj të trokas, nuk kam ku të shkoj që të kërkoj ndihmë. Detyrohem që vetë gjithë shka i bëj. Kë zyra e punës nuk ka punë, që kështu çfarë të them unë më shumë. Neve gjithmonë na diskriminojnë, vetëm që na marrin ato bidonat. Jemi njerëz që nuk na pyet njeri. Si pasojë e pamundësisë për të përfshirë në programet e nxitjes punësimit apo në programet e punësimit,
dhe si pasoj e politikave dështuara nga nivel lokal e në nivel kombëtar, nuk i mbetet gjë tjetër ve këtyre personave, vetëm të dalin dhe të ushqejnë nëpërmjet mbledhjes së këtyre mbetjeve të rrecëtueshme. Gjithashtu shohim që si kundër përgjigje, nga ana e pushtetit lokal, nga ana e policisë bashkiake Tiranë marrin dhunën. Çdo ditë kur dalin për të punuar, ricikluesit hasen me punonjës të policisë bashkiake. Edhe pse në kundërshtim me ligjin dhe te kalimin e kompetencave, shumë prej tyre deklarojnë se ata ushtrojnë presion psikologjik. Vetëm për 3 vite, 2015-2018, kemi 1881 raste të cilat janë gjobitur nga policia bashkiake Tiranë. Dhe jo vetëm janë gjobitur, por shkresat dhe dokumentat kanë shkuar dhe për ndjekje penale pranë prokurorisë rrethit Tiranë. Kamera ka fiksuar momentet kur makina e policisë bashkiake vjen në banesat e tyre për t'i marrë materialet që kanë mbledhur, por në praninë e kameras dhe gazetarit ata nuk mundën t'i merrnin. Jashtë kameras ata thanë se nëse i shohin në rrugë, kemi detyrë t'i mbledhim. Kjo punë mundson atyre të kenë ca të holla në xhep për fëmijët dhe për të ushqyer, por dita ditës kjo punë është duke u ndaluar masivisht në Tiranë, edhe pse në kundërshtim të ligjit. Jem edhe unë si gjithë të tjerë, të kem një punë, të kem një shtëpi të rehatshëm, sa doj që unë përpiqem, luftoj me forcat e mia që t'i arsimoj fëmijët, unë buka e fëmijëve të mi është që, vetëm që të siguroj që të mbledh bidona, kanaqe, si që t'i asiguroj bukën e gojës, po pa arsim ato nuk i lej. Me ato forcat e mia, me mundimet e mia, unë pa arsim pa shkollë nuk i lej.